Shëron shumë sëmundje dhe bën mrekulli. E gjeni dot si quhet ky frut? Kaça është frut i pasur me antioksidant dhe gjithmonë i vlerësuar si simbol i shëndetit, i pjellorisë dhe jetës së përjetshme. Lëngu, farat dhe vaji i kaçave janë jashtëzakonisht popullor. Shumë studime kanë vërtetuar se bëhet fjalë për një nga frutat më shërues në botë, për shkak të ndikimit pozitiv mbi sistemin kardiovaskular, nervor dhe kockor. Frutat e kuqe, përveç vitaminës C, gjithashtu janë të pasura me vitaminën P, B12, B2, B1, K dhe A, si dhe karoten, të cilët stimulojnë rezistencën natyrore të organizmit.